A do të ketë reshje shiu? Ja surprizat e motit. Për ditën e njëjtë, moti pritet që të jetë me vranësira. Në pjesën e parë të ditës dhe prej mesdite, moti do të kthjellohet. Që në orët e para të mëngjesit, vranësira do të pasohen nga reshje shiu në pjesën më të madhe të vendit. Në mesditë, reshjet do të lokalizohen vetëm në juglindje. Transmeton Shiko Pik News. Ndërkohë në lidhjen me javët e fundit të qershorit, meteorologu Akil Osmani ka theksuar se do të jetë me masa ajrore kryesisht të qëndrueshme, me përjashtim të zonave malore, ku do të ketë reshje të erëpashershme shiu. Ndërkohë temperaturat për ditët në vijim pritet që të jenë nga 32 deri në 33 gradë Celsius, që krahasuar me vitin e kaluar janë 2 gradë më shumë se normalja. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë.